jam Blerta dhe jemi në librarinë Albas për të bërë promovimin e ditës botërore të librit. Libri është një dritare më shumë që na hap neve dyert e botës. Mitologjia pelazge. Pelazgët ilirët, albanët, arbrit shqiptar janë pesë emra të ndryshëm, por që mbartin të njëjtin vimësi etnike, gjuhësore, kulturore, historike, historikisht të pandërprerë. Kjo është një thënie e thënë nga dhimitër Pilika, që është një mesazh shumë i mirë që për të treguar rëndësinë e librit.